Qikë për një mysin, unë e pi thom qikës, moj qikë po i mysin djemt, jo moj nonë, tha, për shka kanë me na myt djemt, tha, na s'kem, tha, këtu diçka me frikë, na kurgjo s'bënëm, pa tregova kurgjo, thash, ah, moj bi, serb, shka, une, më s'njel njën keq, dhe une tani u pajtova. Po secilit që e kanë myt, i ka dalë shpirti mu një parethe, me katër plafa të në qika më kam lu, shpirt e vla. Kur bo ora dhetë që i marun krejt, edhe pesë katunarë të fshatit, që aty rrethit kësaj shpije si mledhi. Po në atë partë jemi ngrimi, prej mas ushtrive, na jemi ra. Ata i mytën edhe katër qerë, edhe i zoti shpijës këtu. Kur u bo ora dhetë, kanë ardhë një herë, na kanë thy derën, na kanë zu stufën, edhe a m'kini, a ki mo? Unë edhe pizovalit, s'kom mo, grushte. Ku mo? Katër herë. Katër herë, thash, nemesh! Atëherë i lëshun automatët të poshtë. O, s'ka ma, dhe shku. E kontrollu në shpijën nenë, ka kurgjo, dhe dul. Kur u bo ora katër. Qenë pas ngarku, sabah, në këshom. Në dhetë, erdhën edhe një herë, e hekën me zvesën, dyert çelë, këtu i në kthy kumpanjollët e bo burri këtu se burë pak. Edhe nga ku bo ora katër u nisën, i ngarku, i këshin pas ngarku, e tash mu nisë mi qu në Prishtinë.